stopi Paljokaj për Mehmedin. Edhe treshja e... Këto tri pikshe të Rezar Mehmedit ndimuan Sigar Prishtinën të fitoj bindshëm ndaj vllaznimit më 4 mars në Gjakov. Por bindshëm në parket, duket se nuk e kishte të drejt të paraqitej ky basketbolist, që së fundmi u pajis me pasaport të Kosovës, krahas asaj që e kishte si shtetas i Maqedonisë së Veriut. Kjo pasi ngjashëm më parë veproi edhe patrioti tjetër i tij, Valmir Kakruki. E duke u bazuar në nenin 31 të Federatës së Basketbollit të Kosovës, ku një skuadër ka të drejt vetëm të një naturalizimi, vllaznimi po insiston se ndeshja duhet t'ju takoj atyre me rezultat zyrtar. Rregulloria e PBK-s neni 33 thotë se nëse një ekip luan me një lojtar që është regjistruar në mënyrë jo të rregullt, ndeshja përfundon me rezultat 2-0. Në rregulloren e FBK-s ky nen është i qartë, por sipas drejtorit sportiv të Sigal Prishtinës, ai nuk mund të vlejë për rastin në fjalë, me që dyshja e tyre kanë marrë në shtetësin me dekret presidencial dhe jo me kërkesë të federatës. Edhe Rezart Mehmedi, edhe Valmir Kakruki, kërkesa për naturalizim ka shkuar nga klubi basketbolit Prishtina. Edhe Ylli, edhe Peja, edhe Trepça, le t'i gjenë kudo që janë talentët me origjinë shqiptare, që marin dekret në bazë të ligjeve të Kosovës, le t'i aktivizojnë 10. Megjithatë, pasi fillimisht ia refuzoi ankesën e vllaznimit, Komisioni Garave me rekomandim të atij arbitrar e shqyrtoi rastin dhe mori një vendim të ri. Pranoi se në këtë rast kishte parregullsi që Mehmedi nuk ishte të drejtë të luante, por veprimin nuk e mbështeti tek neni 33, por te një tjetër, që ja mundson edhe ta përsëriti ndeshjen. Është neni 42.5 i propozicioneve të garave që Komisionit garave ja lejon që në rast që miratohet ankesa ndeshja e vërtetë është që mund të regjistrohet me 20-0, qysh është e vërtetë që edhe mund të përsëritet. Klubi nga Gjakova është ankuar sërish në komisionin arbitrar me që insiston se duhet respektuar neni 33, derisa merret vesh se dhe Prishtina e ka ankimuar vendimin e datës 10 që kërkon përsëritjen e ndeshjes.